Koalicioni Bashk fitojmë ka qelur sot fushatën për zgjedhjet lokale të 14 majit. Mitingu elektoral nisi rrethorës 12:40 minuta, ndërsa përkrasit e Berishës, Metës dhe ata të PDK-s dhe PBDN-s u futen më herët në stadiumin Ir Albania. Kreu i Bashkisë Shkodër njëherë është kandidati i koalicionit Bashk fitojmë, Bar Spahia. Nga stadiumi Ir Albania mbajti fjalën e tij për çeljen e fushatës elektorale. Spahia tha se alternativa më e mirë për shqiptarët është koalicioni Bashk fitojmë. Kam derin e jashtëzakonshëm t'ju sjell nga Shkodra atë që na duhet më shumë se kur në këto 30 ditë fushat. Mesazhin e qëndresës. Mos të përkulemi, por të qëndrojmë. Mos të ikim, por të qëndrojmë. Asnjë hap pas, por të qëndrojmë. Ta refuzojmë joshjen dhe shantazhin. Vetëm duke qëndruar të fort me kokën lartë, ne do t'ja dalim të fitojmë me 14 maj. Shikoni Shkodrën, ne mundëm që me nder dhe dignitet të jashtëzakonshëm të fitojmë mbi të keqet që sundon vendin prej një dekade. Ne nuk e humbëm besimin dhe fituam. Shkodra zgjodhi bashkimin mbi përçarjen. Shkodra zgjodhi të vërtetën mbi manipulimet, mbi gënjeshtrat, mbi mashtrimin dhe arritëm të fitonim. Janë vetëm 30 ditë, prandaj nga sot puna jonë është vetëm me njerëzit dhe për njerëzit. Kandidatët e koalicionit Bashk fitojnë për zgjedhjet e 14 majit u prezantuan një nga një dhe marshuan në fushën e stadiumit ku ndjekën nga militantët të cilët morën pjesë sot në miting.